O kelek bir, o kelek. Çarşı bir portlek. O ya vaza, o bir du kopa topa kalsın. Valla bre, Julio, sad, aga hajnë te i konvijë, shku që jam. Dhe shë pote, une... Nuk di i vëqë Julio, da qërta. Une hesh një se kam zarë që i potave dhe gjojësët. Sa të mi e ljo dhe hesha. Vje dhe më atlet, halo, kur njësë këmë bërë. Po bre? Jo me dyshyr fartë pritë në kam bërë të më bërë nga po. Mina ka pritë, a ke po, si na hije vaf, krejt për to këtë nga bërë me dorë, që qa më një vjerë që shenë, qa kene po më. Po dhe? Porta ka pritirë. A ti më dhejmë një zarë se kanë morë rëgën këtë gjamë. Ma të ati më dhejmë të në të gjyshë nga pritin fërt mira. Ja veqë në i kolonë bafshesh. Si që allash. Qa e që më qyke me sy të bishtit. Me me, ha? Po, i të më. Mija vështë të më. Lola, ja, vre. E, ka shpo së. Beta, ha? Ești la tine, faci din piuri, stii harmonic. Cum nu e mai bine? Poți băi ca fi bine. Nu te gândi. Nici atât de ghiezi, sau la aer, să zic cât ghiezi, să zic cam. Hain. Fal. Fal pasi. Și o las la del vai. Și o las la del vai, pasi. Și o la. Și o la del benzina nata. Hei, sacă, sacă, nu-i pe cinci. Hei, mă zic, mă zic. Hei, ce număr ești topore? Ești fai knavier? Ești mă, ești că ești fai numărul unui de disa, ea. Ti aga hajna jetu pritu mi numru parë ta? Jo bre pa se hajnë gëmë, nuk kam nevoj mi numru parë, se njerë më ka hoshka vjetin bank janë 200 mjera i vjetë dhe jetë. Ku pje pesë në qatë njerë i aga hajnë? Që unë numrej parë nga muë? E di mërë unë e po, e di fërtë mirë, në kam njerë i të besu shumë e tonë, pa pas ato që shumë i në bankë. Aga hajnë, a jetu pritu e mi numru parë ta qatë reshikije? Po jo bre pa se hajnë nuk po pritë mi numru parë, qita shet pak dalin lojmet, edhe e shepe her lojmet, ka dojnë hajnë atë hene një vjetë dhe qka që kërshuna. Qumë në burë se këto e lojnë me special me një herdolin që e lojnë me të nësëm shurdo, pa njëri i. Mirëmrama. Mirëmrama bërë të dashër. Mirëmrama. Japim lajmet, por sot kemi një lajmë special. Shuj. Êshtë pleçkitur një bank. Shuj. Jo bank shkollore, po bank e parave. Shuj. Në atë bank është pleçkitur një sumë mjaftë e madhe. Sa? 300.000 euro. Hajnat kanë filluar të ikin në drejtim të panjoftur, nga që edhe policia po shkon pas tyre në të njëjtin drejtim. Pra, na kanë tregu nga burimet e sakta që për hajnat i kanë nofkat e tyre. Njëri quhet Aga Hajn, ndërsa tjetri quhet Baci Hajn. Vazhdoj me lajmet më tutje. Të me vash. Atë më po vre Aga Hajn. Atë më po që jena të ikë drejtim fa njëhur, se një është a burë, veç që e kësha kur nuk e disa ka e më të shko. Ka të ka bo keftyrë, ka bo keftyrë, kështu... Si me të pasë reja pong. A gajna për kjeshtë ta? Për më kjeshtë në okno, që përse? Për që të përët dhe? Kujën 100.000 euro a gajnë? Qka? 100.000 euro kujën? A më ke thonë ti mua që jenë 200.000? A tha 300.000 që ajo? Kush i ka morë 100.000? Lemër, po që rajnë ata 100.000 nolin për vete ata, për lemës ma i gore ata, që shtu e shumë mojnë ta është 100.000 nolin, dhe qëtu e senë ta. Ata hajnë dojnë me vjetë për ty, për të kalëzdej, për nuk ka ferë që shtu shmetë, nuk ka ferë që shtu e ferë, nuk ka me vjetë. Morë dhe të kalëzdej. Vishpak, Lajmë special, është pleçkitur një bank, jo bank shkollore, po bank e parave. Në atë bank është pleçkitur një sumë mjaftë e madhe, 300.000 euro. Hajnat kanë filluar të ikin në drejtim të panjoftur, nga që edhe policia po shkon pas tyre në të njëjtin drejtim. Pra, na kanë tregu nga burimet e sakta që për hajnat i kanë nofkat e tyre. Njëri quhet Aga Hajn, ndërsa tjetëri quhet Baci Hajn. Vazhdoj me lajmet më tutje. Të me vash. Asë më pa vrë Aga Hajn.
Atë punë tho, si jena të ikë në drejtim fanjur, se një është aburë, veç e kësha kur nuk e di sa ka e më të shko. Sa të ka bo keftiur, shka bo keftiur, kështu... Si me ta pas reja pong. A ka hejna për kjeshta? Për më kjeshtë lo kjo, që përse? Për që të përë dhe? Kjo në 100.000 euro a ka hejnë? Qka? 100.000 euro ku janë? A më ke thonë ti mua që janë 200.000? A tha 300.000 qa ja? Kush i ka morë 100.000? Lemër, po që rajnë ata 100.000 nolin për vete ata, po lemër të majnë gore ata, që shtu e shumën ta 100.000 nolin, që shtu e esenca. A ka hajnë dojnë me vjetë për ty, për t'ka rëzhej, për nuk ka ferë që shtu shmet, nuk ka ferë që shtu ferë nuk ka me vjetë. Morë dhe të kom, vishpak, Mas po dukë në hajnë në lahidë që më t'i vjetë ishtë mjerë. Hajnë në lahidë, ti pik hajnë, ti e hajnë i poshtër, ti e hajnë në shkollë, ti e hajnë ti pik që din shokun tënë me të ratu 20 vjetë këna vjetë bashkë, kja këna njës pej pula, jo pej pula, pizë, jo asë pizëve, prej vo, vo, më lukë voja, lap, e sët u bone, më nërë me thonë, më tha, jo të e mi vjetë, 300.000 me mraj, 200.000, ku janë 100.000? Se bre... Ku janë 100.000? Aspo të vjemore, më së më kësu që 20 vjetë që vjedhëm bashkë. Ku janë 100.000? Kur njëtë s'ku vjedhë, asku vjedhë në herë. Arrive, gazetorem. Arrive, ja, ke shumë e sinqert, ata, dhe shpat, thoj, njerëzit e plot jenë sinqert, ata, tak, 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 aga hajnë. Aja nuk, morë dhe të përtoj. Nuk ke plot, po ke trosh, asë po, a, që zonë ke ekroni, për e më shumë shumë, ngëm. Morë dhe të përtoj, morë dhe më katë dhe këto E unë e për shka? Morë dhe të përtorë. 60 vjetë për dhe që ka zëmë ti mu 60 vjetë, atë ku vjetë në herë në e sanë. E, na është tam ke vjetë, për e të kompensu qa shfarë, ku e në 100.000 euro? Po të ka rajtë, mërë rajtë ata se për vjetë i nolin? Mu që unë kam, të mytë të të rajtë, po të kalë zëj. Kënë mërë mytë të rajtë? Ty mytë të të rajtë. Kënë mërë mytë? Mos ma prek hunën? Hunën mos ma prek, hunën mos ma prek. Hunën se unë hunë jam shumë i keqë. Unë veshë të manin, anë hunë mos më prek. Po të kalë zëj. Qërë t'ja ka hajnë, që shë pa të thamë? Gëmë, ma ke hi vesh pak, ma ke hi shtu një lëmollë, edhe më konë të mdhim të natën. Qënë t'a hi dhe i heshtë? Nuk është të... Ma shkëtë, ma shkëtë. Po. Policia! Mos livriti, kush livrit? E pift? Qënë maj, mos mbani fore, qënë mos mbani fore. Qënë? Shishi. Shi të bomë drejsh, e të lëdha jë. Qu? Halo. Çop. Halo, boza. Ambulanca? Shë unë dy hajnë aty kum gjet. Kë kanë shnëshe mirë si tëpi. Shështë të përmire i këmreshin komë të vetë, asë janë të mujtë me najtë, për dojnë me najtë komë të mija për shpilonste. Hajde tungë. Shë gjëtë që kjo ka kasiti, shëmë fërtë. Shoj, me desh. Shime. Shuj me dresh, shuj! Shuj dhe bërë lëgin me veti! Shiste! Oho, Trumpi! Oho, Barack Obama! Oho! Pore me dresh kërkitë! O, zët! E pa shkallon vibrator kjo! Që ishtë për të rikëllë? E mërë zëtë që të mjë dhe mu dhe pare që ishtë... Mos janë falë që mërë, ju është... Shikënjej? 200.000, 200.000, 300.000, 200.000, 200.000... Që da mërë figurën? Kështë të përë që i kam pa mërët ligë, s'ka shansë!